aktivizoi goditjen e parë. Ka qenë pak shokuese, ka fjalën për armë konvencionale të goditjes apo atyre strategjike. Unë thëmë, po që se mendohet nga se cila palë strategjike, goditje e armë strategjike ose bërtamore, atëherë se cili ai që goditi pare ka knasësin të jetoj edhe 10 minuta ma tepër. Nga se goditja ose kundër goditja do jetë shkatruse me një fjalë. Por mendoj që ma tepër ka qenë një deklarat që ka të bëj me luftën hibride, që NATO do përgjigjet me kapacitetet, nga se besoj nuk është ndoshta serioze që të sprovohen forcat praktikisht me kalibra dhe potencial dhe kapacitetet të cilat kanë të dy palët. Nuk përjashtohet mundësia që nuk mund të kemë goditjet e lokalizuara, sidomos në vendet e Baltikut. Pastaj Moldavia është një pikë kyçe, cila rrezikohet ekskluziv me Odesën. Po që se plani 28 pikësh amerikan nuk implementohet, atëherë Odesa do jetë goditja e radhës e rusëve. Por të deklarata e Dragon, më fali... Cavo Dragones. Generalit italian, mendoj që ka të bëj me ngritjen e kapaciteteve dhe, më të thëmë, në atë që NATO mendon që mbrana 3 ditësh dikon, sepse një test i tillë është edhe në Gjermani, duke mbajtur me atë Open Gjermani, do thot planin operacional të forcave gjermane, të Bundeswehrit gjerman, që trupat e tillë të jenë të gatshme të aktivizohen brenda një kohë shumë të shkurtër në krahun e lindjes. Do thot që nga vendet baltike, sidomos Polonia dhe deri te Bullgaria. Por mendoj që do jetë sfida me të cilat NATO do ballafaqohet, edhe pse kemi sot më duket deklarata jashtëzakonisht interesante rreth asaj që Gjermania ka një lloj hezitimi, një lloj dileme ose mund të them një kundërpërgjigje ndaj palës amerikane, edhe pse amerikanët kanë dashur të bëjnë një nder gjermanëve që të marrin në dorë komandën e NATO-s. Dhe kjo do ishte ndoshta një surprizë. Zoti Radaku, Varaku, më fali, në Evropë kemi 2 mundësi që të vijnë deri te lufta, dhe ajo që do jetë më e rrezikshme janë 2 popull të cilët mund të shkaktojnë, më fali, 2 qeveri që realisht flasin për historikun e tyre, të konflikteve, njëra me tjetrën, gjermanët dhe rusët. Dhe mendoj që pa harruar edhe francezët, kohën e Napoleon Bonaparte, që ka depërtuar deri në afërsitë e Moskës, por duke marrë parasysh 2 luftat e fundit, atë të parën dhe të dytën, mendojmë që rivaliteti në Evropë ose kanosja në rrezikut të lufte vjen në përkësimin e raporteve gjermano-ruse. A do kemi, po dëgjoj shpesh në për analiza që jemi afër luftës, besoj që pak është e tepruar, mund të jetë edhe çështje klikimeve, por besoj që nuk janë aq budallajnë të 2 palët të shkojnë në fundin ekzistencës të njërës dhe palës tjetër, por edhe të gjithë neve së bashku. Mendoj që ma tepër kemi një komercializëm ta quaj kështu të shitblerjes. Do ka qenë një kohë kur njerëzit kanë qenë tregtarë të mirë të aspektit të mallrave në aspektin komercial. Ju ka najtë gati kështu çështjes së çmimeve. Sot në Evropë, por edhe në botë në përgjithësi, Instituti i Stockholmit të thotë bukur kjo art, vetëm këtë vit, afër 700 miliard kemi blerje të armatimit. Dhe kush forcohet me këtë delta që kështu, me këtë tregti, kompanitë kryesisht amerikane. Dhe mendoj që nuk jemi ende në fazën e tillë me cilën do të deshmi me një luftë ashpër, qoftë edhe ai citati që mendoj që ka të bëjë me një kundërpërgjigje ndaj palës ruse që ka të bëjë kryesisht me luftën hibride. Tani te kjo lufta hibride, zoti Bilali, se isha gjatë gjithë kohës, domethënë gati për të bërë pyetjen. Domethënë bëhet fjalë për një kundërpërgjigje, preemptive strike, që konsiderohet një goditje parandaluese për luftën hibride që Rusia po le të themi ka ndërmarrë kundër NATO-s apo Europës në rastin konkret.
luftë hibride për ata që po na dëgjojnë, për çfarë bëhet fjalë se kur themi një kundërpërgjigje të NATO-s, nënkuptohet që do gjuhet, domethënë do kalojmë në përshkallëzim të përplasjes ushtarake. Si koncept lufta hibride në kohët që nga vitet e 90 ka marrë një koncept tjetër. Do thotë përpara kemi pas atë terminologjinë e luftës speciale, që parafërsisht është e njëjtë. Kjo luftë nënkupton gjitha mjetet, pej asoj të verbale, të propagandës, pastaj sabotazhit, efekteve të cilat kanë të bëjnë me bojkotin, pastaj goditjet që bën në sistemin edhe energjetik. Kemi pas Portugalin dhe Spanjen, Spanjen dhe Francën, një pjesë jugore të Francës që është dëshuar në sistemin mund të them të komunikacionit hekurëdhor, ka qenë një heshtje totale, do thotë e tërë aktiviteteve të tyre të këtij aspekti në përhekuruar të këtyre dy vendeve, që kanë menduar që goditja ka qenë një aktiviteti ose një lëvizje hibride që ka mund të dëshohet që ka ardhur nga pala ruse në këtë rast. Por lufta hibride nënkupton edhe aspektet luftarake. Që do thotë të domenit që mund të jenë fjala bjen. Shif, zotë Radaku, na në Ballkan kemë, sidomos nga pala jonë, nuk kemë hulumtuar bukur shumë rreth aktivitetit të asoj ushtrisë kozakëve të Ballkanit dhe ujqrit e NATO-s, të cilat janë dy që kanë elemente që me aktivitetin e inteligjencës së NATO-s u detyrua qeveria Malit të Zi të arrestoj prisin e këtij grupi, që nuk është i vogël, që është ekskluziv në ndikimin rus, dhe kjo për shembull nuk është arrit që të elaborohet të shumë në opinionin qoftë në Shqipëri dhe Kosovë. Ujqërit e NATO-s? Po, ujqërit e NATO-s, e cila është ekskluzivisht e lidhur me Kishën Ortodokse Serbe dhe ushtria e kozakëve të Ballkanit, e cila në aktivitetin e vetë, do thotë që nga viti 2012-2014 ka zhvilluar aktivitet në masovizimin e kini postim që kam bërë atje në faqen time, për aktivitetin e gjitha atyre pjesëtarëve, të cilët nuk janë pak dhe të cilët kam përgatitur vullnetar për luftë me forcat ruse, në bashkangjitet të forcat ruse, sidomos në regionin e Donbasit, do thotë në Donetsk dhe Luhansk. Por e tëra kjo, për të mos dalë nga tema asaj që ka nënkupton lufta hibride, do thotë aktivitetet e tilla përbëjnë një larmi jashtëzakonisht të gjerë, një domen të gjerë të aktivitetet të cilat mund të godasin ose çështja e implikimit në softverat e qeverisë një vendi, që është dyshuar pa ma herët a ka qenë iranianët ata që kanë hyrë në sajtin e qeverisë shqiptare dhe... Po cila do ishte një preemptive strike që thotë që paralajmëron generali? Në rasti konkret bllokohen serverat, a mund goditet ai grup apo vend qëndrimi atij grupi ku le të themi iniciohet kjo veprimtari armiqësore ndaj NATO-s dhe shteteve të Europës? Pra fjala vjen, NATO mund të përdori mjete ushtarake për të goditur brenda territorit rus, le të themi grupe të dyshuara që që kanë këtë aktivitetin e luftës hibride kundër NATO-s dhe Europës? Sigurisht, rreziku më i madh për të dalur pak për një moment nga ajo që ka pyetët ju është goditja në hapësirë orbitës satelitore. Dhe kjo mund të jetë, mund të them ai rreziku më i madh që do thotë në tokë do kemi bllokadë totale të aktiviteteve, qoftë ato edhe armeve apo elektronikës më moderne. Dhe kjo është njëra ndër format që të dyja palët e shprehin këtë rrezik. Rusët me duket kanë të zhvilluar këto kapacitete, nuk jetë bra pas pala perëndimore, por a ka zhvilluar aktivitete të tilla me siguri, besoj. Gjithat aktivitetin me dronët ukrainas në goditjen e Tupuleve 95 dhe 22 ka qenë një përgatitje të tillë, e cila i takon luftës hibride.
një parapërgatitje e tillë ka qenë, por mendoj që edhe në Gjermani, pastaj në Poloni, sabotus, por këtu mund të hynë pastaj edhe tër hakerët e niveleve të cilat mund të përdoren, mund ta quaj kështu edhe në jetën private, të cilat mund të bëjnë dome me aktivitetet e tyre, duke hyrë në platformat e qeverive apo institucioneve të ndryshme, në këtë rast edhe të NATO-s. Për shembull kemi lëvizje, njëra ndër format e tilla është dyshimi që në Mons të Belgjikës ka pas aktivitete të disa dronëve në bazën ku ka bërthamore të amerikanëve. Dhe kjo ka ndodhur më herët edhe në Mbretërinë e Bashkuar. Mund të jenë spekulime për çështje të caktuara që mund të paraqesin që Evropa është në rrezik, duhet të konsolidohemi, duhet mjete të shtesë, buxhete, mund të jetë edhe një formë të tillë. Dhe mendoj që ky inxhiniering i luftës hibride është jashtëzakonisht aktiv në të dyja palët. Dhe për ditë, mund të them për çdo ditë jemi të ekspozuar kundër këtyre goditjeve. Ideja është a është fillimi i luftës hibride dhe një paradhom drejt luftës dhe një përplasje të madhe, zoti Bilali? Pra, sepse është hera e parë që NATO kalon apo deklaron që mund të kalojë në këto nivele të kundërpërgjigjes. Aredi ki drejt, por deklaratat e tilla që vijnë nga generalët ose ata që janë forcat elitare të komandës në paktin NATO, nuk mendoj që flasin për atë kupolën, atë nivon apo shkallën më të lartë të një konflikti direkt që do të merrte përmasa jo vetëm konvencionale. Besoj që më tepër ka të bëjë me luftën dhe aktivitetin që mund të bëhet në spionazh, që do të hynë edhe në domenin e luftës hibride. Dhe aktivitetet e tilla me të cilat mund të godit, realisht kapacitetet dhe instruktorët e NATO-s mund të them që nga fillimi i luftës gjenden në Ukrainë. Mund të them dirigjojnë në farë mënyrë dhe japin këshilla dhe ndihmojnë ukrainasit për të zhvilluar këto aktivitete. Në vendet baltike në vitin 2027 vetëm instalohen ato brigadat gjermane tankiste me 4000 trupa. Por a do jemi dëshmitar të një betejë ta quaj këtu një fronti të luftës me përmasa më të gjëra? Unë jam skeptik sepse do të kalojmë në diçka tjetër, nga se të dy palët e din çka i pret. Ndërkohë, zoti Bilali, për herë të parë, sekretari i shtetit Marco Rubio nuk do të marrë pjesë të një takim të NATO-s, çka është një lajm që ka bërë shumë jehon, sepse është hera e parë në raste shumë të rralla mungojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vjen edhe një lajm tjetër nga Ministria e Mbrojtjes gjermane që dëshmon në një farë mënyre një ndërprerje të komunikimeve të ushtrisë gjermane me, le të themi, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me ushtrinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pak a shumë. Pra i kemi shkruar shpesh, thot, por nuk kemi asnjë përgjigje. Në gjitha këto raste hipotetike, si e shikon të ardhmen e NATO-s? Trump në mandatin e parë ka insistuar që në një farë mënyrë për gëzimin ndoshta edhe të atyre që kanë qenë kundërshtar të NATO-s, jo vetëm tash, po edhe më herët, ka qenë një lajm kështu mund të them jashtëzakonisht që ka zgjuar dhe ka qenë momentum me të cilën shumë kush nuk e ka pritur. Kjo e ka, do të thotë, gjenezën i burim e ka këtu. Amerikanët, sidomos atë që thatë ju për gjermanët, që nivelin e komunikimit, ashtu kështu në Gjermani kemi trupa amerikane, instalim edhe të arsenalit bërthamor, nuklear, të kokave bërthamore, raketave me të cilat disponon, sidomos më duket në sa i përkat aviacionit.
bartjes së raketave me mbushje bërthamore. Dhe Gjermania nuk mund të kërkojë në një farë mënyre lutje apo një lloj disipline dhe kujdesi sidomos në raport me amerikanët, sepse kapacitetet gjermane ende nuk janë në nivelin e tillë, nga se dominon francezët në strategjinë mbrojtëse, sidomos me dy komponentat të ajrit dhe të nëndeceve. Gjermanët, mund të them, kanë problematika jo pse rajnë metalli, është fuqia, mund të them, o giganti i tillë që është një farloj Boeingu ose Lockheed Martini amerikan, realisht, thonë drejtën, por kapacitetet për të qeverisur, menaxhuar me këto forca, mendoj që prap edhe në truallin gjerman janë ata që vendosin amerikan. Mos të harrojmë që BlackRocku dirigjon shumë procese politike, por edhe ato ushtarake. Mendoj që edhe të qeverisjes. Mos harrojmë, Friedrich Merz ka qenë, nuk e di ende tash, nuk mund të jetë se ka një është kancelar vendi, por ka qenë antari i Këshillit, mund të them, atij kolegiumit më të afërt për Evropë të BlackRockut. Dhe nuk ka ardhur rastësisht. Kjo është mase e qartë, po dhe personalitete tjera. Por Gjermania, këtë deklaratën që e thotë jo, besoj që nuk, ata më shumë janë të merakosur që nuk ka dërgon email Bundeswehri gjerman, por amerikanët, Pentagoni nuk përgjigjet. Duket ata më shumë janë në siklet në mos përgjigjen, ose mund të them anashkalimin që bëhen nga amerikanë, sepse amerikanët kanë incizimin e tërë të kapaciteteve gjermane, edhe për shkak të kompleksit historik, Gjermania është vështirë të arrijë atë nivelin që prap të del forca numër 1 që do rrezikonte edhe anglezët edhe francezët. Dhe kjo do jetë ajo mund të them formula apo mund të them komplet synimi i amerikanëve që Evropa të jetë fatura, pagesa, ndërsa prodhimi i amerikanëve është me interes që të vinë edhe për gjithë. Shefni, Schengeni ushtarak nuk është i rastësisht shumë që ka hyrë në përdorim, me ato formulat për të shqyquar kapacitetet e urave, infrastrukturën rrugore, dhe ky Schengen, i cili në aspektin asaj që në lëvizjen e lirë të njerëzve, që është një paralagje atje Luksemburgut, do starton me një armatë të re evropiane. Por kjo armata nënkupton shkatrimin ose, mund të them, NATO-n rasformimin e saj është ende herët të thuhet. Pa Turqinë është problem që NATO të ketë strukturë të fortë në rivalitet me pjesën lindore. Turqia apo presidenti Erdogan është jashtëzakonisht i shqetësuar zoti Bilali për faktin se po goditen tankera, le të themi, të kompanive turke. Ka një brengosje, mund të them, jo ndoshta për tankerët, por mendoj që Erdogan edhe në kontakte dhe bisedat që ka me Putinin është interesuar që ta ruaj stabilitetin për interesa, zatë edhe luftat fillojnë për shkak të burimeve dhe të pasurive. Dhe mendoj që deti zi është me interes për një kooperim ruso-turk, më duket e kanë edhe një marrëveshje të tillë, pastaj ndërtimi centralave përmes Rosatomit në Turqi, edhe pse historikisht turqët nga trashëgimia e tyre perandorisë osmane kanë mos pahu ja 12 lufta ruso-osmane. Bile Krimea historikisht shiquar më tepër në të drejtën edhe të Zotit, por edhe të normave ligjore ndërkombëtare i takon Turqisë. Nga se është një kaganat atje i Krimes 1441, 1781, diku 300 vjeçar që është udhëhequr nga Osmanët me një autonomi të veçantë edhe në çështjet ligjore për këtë kaganat. Mirë po, interesat e aspektit, mund të them, të rrugës energjetike, të energjisë, më saktë janë interesante, por edhe Azia Qendrore dhe vendet turkofolse që lidhen dhe kufizohen me Turqi, me interesat ruse, kanë nevojë që Turqia të ketë kujdes në raport me Rusinë.
edhe pse është një partner dhe aleat i Ukrainës, sidomos në fillimin e luftës